Qipro u shndrua zyrtarisht të premte në vendin e peste eurozonës që ka nevoj për një paket shpëtimi financiar pasi Nikozia zyrtare firmosi një kredim adhore me partneret e sajnë ndërkomtar. Vendi drejtoj kërkesën për kreditim vendeve të eurozonës dhe fondit monetar në ndërkomtar në muajnë qeshor, duke theksuar se një hapi dhili ishte i domosdoshëm për të rimë këmbur sektorin bankar dhe për të dhënë kështu një impuls të rritjes ekonomike. Në bas të marveshjes në arkat e shtetit ishullor me 1.2 milion banor do të shkojnë 16 miljard euro, Me që da të përpara se marveshja të zbatohet, ajo duhet të aprovohet nga parlamentit gjdo vendi antarë që do të kontribuojë në Huan Madhore. Qipro është duke vuajtë rënd, pasojat e krizës greke dhe bankat po përjetojnë problemet e rënda financiare. Në studime më parë shëmi nëntori të regoj se në total bankat qipriote përbadhen me detyrime dhe borgjët të përgjithshme për 152 miliard eurosh, ose një shumë të therë më e lartë se prodhimi përgjithshme bruto i shtetit në një vitë.